Hamd dhe falenderimet e tona gjithmonë qofshin për Allahun fuqiplot, sa jashtë i vetmi që meriton falenderim. Ashtë i pari pa fillim dhe ashtë i fundit i pa mbarim. Çdo gjë që shofim, që ndëgjojmë, që prekim, që shijojmë, që posedojmë, e kemi dhurat nga Rabbul Alemini. Dhe ai meriton falenderim dhe adhurim. Andaj të falenderojmë i madhi Allah për çdo dhunti që na i ke dhuru. E mirësit e dhuntit e tua ndaj nesh janë të shumta. Nuk ka mundësi asnjëri nga ne t'i numroj. Po me theks dveçan të falenderojmë i madhi Allah Dhul Gjelal që ke mbjell në zemra tona imanin e pastërt për ty. Iman që për çdo ditë më shumë po jep shije vlerë jetës tonë, punës veprimtarisë tonë, dynjas tonë, e jemi të bindur se do të jeshohet xheneti jonë me punë të imanin veprimtarinë cilën e bëjmë në këtë dynja. Të falenderojmë i madhi Allah që na i pastrove zemrat tona nga çdo inat, zili, urrejtje, dashaqësi, e na i mbushe për plot dashuri dhe mëshuri, mëshirë e humanizëm. Të falenderojmë i madhi Allah që na i mbushe koka tona me mendime pozitive, progresive, të nevojshme, dashamirëse për këtë botë, për njerëzit e kësaj bote dhe për obligimet për botën tjetër. Të falenderojmë i madhi Allah Dhul Gjelal që na dhurove prind, që na dhurove bashkëshorte, që na dhurove vlad, e që na furnizon në çdo ditë dhe në çdo natë, edhe kur shpesh herë nuk jemi edhe aq meritor. Për shëndetjet selamet, qofshin për dashurin e Allahut, për më të mirin e njerëzis, për Muhammed Mustafan, sallallahu aleyhi wasallam, njeriu më paqësor i gjitha kohërave. Të dashurit e mi, vëllëzër dhe ju motra, njeriu gjithmon mundohet me jetu me parime, me jetu dhe vepru mbrenda kufive të lejuarës, mundohet gjithmon që me pas qëndrim stoik në të vërtetën, besim të pastërt, me prodhu dhe me dhanë gjithmon vlera dhe gjithmon me tregu se ky është një formim i vërtet dhe kjo tregon burëri të vërtet. Por është sfide kohës, jo vetëm lokal, po edhe globale kësaj kohë, që burra, bukur, vështir, janë për me i gjetë. Është letë me prodhu dhe me gjetë meshkuj, por është shumë vështir me gjetë dhe me taku burra të besimit, të fjales, të veprës, të momenteve të vështira, të momenteve gëzimi, të momenteve kur duhet me reflektu dhe të momenteve kur duhet me pushu dhe me shujt. Duhet i paraqes dy shembuj nga historia islame që tregon për vlerën dhe peshën e burrit. Në histori islame është ardhë kur muslimanët kanë shku për ta çliru Egjiptin e Sodit, Egjipti cili ka qenë i poshtum nga romakët e asaj kohe, komandant ushtrie ka qenë Amr ibn Asi. Dhe Amr ibn Asi i kishte 4000 ushtarë. Kur po e shef se sulmët e romakëve janë të mëdhaja, dhe nuk po kemi mundësi dhe kapacitet për me i rezistu kësoj fuqie, ka kërkun nga emiri, nga kryetari Omeri që ishte në Medine me ndimuan me ushtar, me 8000 ushtar. I vjen raporti Hazreti Omerit dhe i përgadit 4000 ushtar
dhe plos në secilin kryet nimive e cakton nga një person udhëheqës 4004. Mirë po në letër i thot, ti kam dërgu 8000 ushtar plus 4 8004 4000 ki 12 bëjnë, nuk gudzon mos me e fitu luftën me 12000 ushtar, nuk gudzon me u kthy hombës. I shkon letra dhe i rëndit ushtarët, i numëran, i ko 4004, kurse në letër i thët, ti kam dërgu 8004. Thët, unë falë, ku janë edhe 4000 ushtarë? Thët, jo, nuk unisë me neve asë një tjetër, pas që ty e 4004. I vjen shkresa 2 dhe i thët, e di që i e i habitun dhe i shokum, në letërt kam thonë 8000, kurse në praktik ishe në mejdan i ki 4000, po kam dosh më të thonë diç, këta 4 që ti kam numru me u konë u dhesht të se cilit grup ka 1000, e kanë vlerën 1000, një person e ka vlerën sa 1000 persona, sa 1000 ushtarë. Doshti me i tregu Hazreti Omeri Amr ibn Asit se një person që ta kam dërgu e ka vlerën sa 1000 persona. Ash punë e madhe me gjithë sot në ditën e sotit ku një person e kry një punë sa me u pasqu 1000 persona me kry. E flet një fjalë si kur ta kishin mësu 1000 persona për me folë. E merë një vendim aqë madhur, aqë përparimtar dhe aqë vizionar, sa që me i pasën 1000 këshiltar nuk ishin mujtën me e marrën atë veprim. Për këtë, Hazreti Omeri e dha këtë mesaj që burra fështira shme gjithë. Mirë po ata kur t'i gjejmë, duhet t'i ndëgjojmë, vlerësojmë dhe t'i pasojmë, sepse ata e kanë peshën sa 1000 të tjerë. Një ditë ju tha shokëve Hazreti Omeri në shembulli i dytë, çka ke dëshirë në jetë? Dhe njëri nga të pranishmet u ngrit dhe tha, kam dëshirë me pas, sa është kjo Medine, ky qytet, për plot ari, argjend dhe pasuni, e ti shpërndoj krejt në rrugën e Zotit, e mos ta lë asë një të varëfër, asë një skamnor, dhe asë një i cili e zgjatë dorën për me kërku. Tha Allahu ta mundsoft, dëshire mirë, lotë e Zotin, puna për këtë punë. Unë greti dyti dhe tha, kam dëshirë që kjo gjërësi e këti qytetit Medinës, me qenë për plët arsenal ushtarak, e onë, ti qliroj njerëzit nga robria, se shumë rob kishte, ti qliroj njerëzit nga robria, ti lo njerëzit të lirë, ti avjap njerëzve lirien. E mirë, tha Zoti, inshallah ta pranan. Tha, po pse së më pyet një mu që ka kam dëshirë? Tha, po, Hazreti Omer, cila është dëshira jote? Tha, dëshira ime është që kjo me gjles që jemi na me okon për plot burra, si kur filoni e filoni e filoni 4 që i kam dërguën në Egjipt e të cilët e kanë pas peshën sa 1000 burrat të tjerë. Kisha pas shumë dëshirë që kjo gjami me këta ka qindra njerë që jemi sëd e që na përfaqësojmë edhe familjet e tona rrethin lokalitetin ton, një mend të jemi burra të fjallës, të besës, të veprimit, të ndimës, të humanizmit, dhe të na i shohin hajrin, e tërë shoqëria jonë që na njohin apo edhe i njohemi. Për Zotin e lumë, burrat të këtil duhet të ketë dhe ka, mirë po porrin nën hije, ata duhet të reflektojnë dhe duhet të dalin në pa. Andaj dashurit e mi, vëllëzër dhe ju motra, lënda e pare një shteti
janë burrat e një vendit. Lënda e parë. E një shtetit janë burrat e një vendit. Burrëria nuk ka të bëj me vjetë. S'ka të bëj me vjetë. I ka 30 vjetë, dikush i ka 20 vjetë, i ka 90 vjetë. O burra i ka 80 vjetë, po mente një adoleshentit i ka. Mente e një adoleshentit i ka. Mirë po dikush i ka 20 vjetë, 25 vjetë, 30 vjetë. A mo aq i pjekun është. Aq vizionor është. Sa që du të me lutë Zotin në të ditë, o Zot, bëj edhe fëmijët e ti e mi, si kur kjo apo si kur kja. Burëria nuk ka të bëj me shtatë lartësi. A, ishë, mashallah, qëfar shtatë i kesh. A, nuk ka të bëj. Burëria nuk ka të bëj me pamje, dukje, veshjet mirë, sepse të regohet në kohën e Muhammed Mustafas, matë veshunit kanë qenë munafikat. Janë dukë mas mirë të munafikat. Mas mirë, ama munafiku kanë. Burëria nuk ka të bëj me pozit. Se nga njerë ndodhë që me pos pozit shumë klarë dikush. Ama fije burënia nuk ka. Fije burënia nuk ka. Ashtë i pari një venit. O fije burënia nuk ka pashari zonë e Zotit. Zdvyna i mukon i pari. Pasha Zotin e lumë nuk dvyn. Për këtë, burë është ai njeri që ka forcë të mbrendshme për me imbrojt dhe kërku të drejtat e ti fisnike. Për me imbrojt dhe me i kërku drejtat e ti fisnike, kontore, fetare, njerëzore, familjare, shoqërore, për me imbrojt dhe me i kërku. Burë i cili e din obligimet e ti që i takojnë, karshi Zotit, karshi Adhëut, karshi familjes, edhe karshi shoqërisë. Burëria gjithmonë ka mendje prehtësi. Dhe burri gjithmonë ka emocione të kontrollueme. Ka iman të thellë, shpirt të gjallë dhe iman të fortë. Ky është burr. Për këtë i madhi Allah Dhul Gjelal ka thonë Kuranin familjar për këtë kategori. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Burrat e vërtet nuk i mashtran as tregtia, as shitblerja për ta thonë të vërtetën. Po, na kemi besu që janë filan burri e burr, një të ndere mashtran. Na kemi menu që janë filan burri burr një men, familjarë asi, një pas që ja kanë dhonë, i ka fshin kret, parimet e qëndrimet e vijat e kuqe, burnine, fije burnies kesh mërë buraj. Ha? Burat e këdil, si ma shtrën as posti, as pozita, as shqitblerja, as trektia, as gjën. O i kami sale, burat e këdil, nuk ma shtruen me lonë namazin. Kemi menu, si na shkoj njoni asambles, ka me moj qati mon që e ka posmër, zvje mas në gjumon. Na kina menu që i një parlament, ka mu konu na i farë burë, e ka me moj na i qëndrim, apo na i vitë ku që e ka me ra zotin seshde, halo që shi u konë tira, e ka lanë asë gjumon ma nuk vjen. Qa të do të mërë burë kjo? Po që si fije burë njëzki? O i ta i zëka, burat e vërtet që janë, nuk ka mundësi me ndiku të ta asë kush edhe asë gjo për me inalu mës me dhonë. Je hofu në jaumen të të kallëbu fihil kulubu el ebsar. Burat e vërtet janë ata që ju frigohen asoj dite, dit kur kanë me urrotullu zemrat dhe syt, dit dhe moment kur do dalin para Zotit, ata dhe ato që e kanë këtë ndjenjë. Këta janë burrat vërtet. Allahu burrat i ka cilësu si njerëz që i ndimojnë shoqërijës, që janë këshilldhënës, si njerëz që janë të gatshëm me ushtri dhe me ushkri për shoqërinë, për vend, për kulturë, për adhë edhe për besim, për fe. Allahu ka thonë në Kur'an, në kapitullin Yasin, thotë:
وَجَاءَ مِنْ أَقْصَ الْمَدِينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ. Ka ardhë ushqun jani prej së largut fundit vendit, ka ardhë ka për me ja dhonë një këshill dikujna me i thonë, kjo që i te bon nuk është e mirë, duhet me vepru kështo. Kjo është burri vërtet, ha? Për këtë vëllezër të nderuar dhe krejt në fond, raportet e tona me Allahun Xhallashanuhu dhe shërbimi jo ndaj shoqërisë, ndaj rrethit tonë ku jetojmë dhe veprojmë, janë karakter i domosdoshëm i një burrit. Dhe pa tjetër duhet me qenë me karakter. Nuk është burr a i cili nuk i shërben vendit ku jeton. Nuk është burr a i cili për çdo ditë e shkatërron vendin e tij ku është duke jetu. Nuk është burr a i cili me vetë dije i lën masën me pasoja dhe i lën mbropa. Nuk është burr ky njeri. Ha? Kush i prodhon dhe i formon burrat? Kush? Xhamia? Shkolla? Familja? Shoqëria? Politika? Apo shteti? Kush i prodhon burrat? Ulemaja janë ndarë në shumë mendime. Mirë po une po e paraqes atë që shumica janë pajtushëm. Burëri të vërtet prodhon familja. Nëse genetikisht dhe në familje që ndrojnë të fort dy prendrit, kanë me formu dhe me eduku një djalë apo vajzë që një menaj burë që peshan sa nimi persona tjerë. Po pa tjetër familja duhet jetë lidhur me trekonqin, me shkollën, du t'jetë me shoqërinë, du t'jetë me gjithë këto mekanizma që sa ma shumë do thot me qenën i frytshëm. Për këtë arsye, nuk janë të kota asët që gjitha këto emisione, këto programe televizive, këto që paguën natë e ditë, vetëm për një qëllim, për me shkatru institucionin më të fort që është familja. Shkollës ja kanë arrit me e prishën, për çdo ditë jemi të po. Politikën, për çdo ditë, ja kanë arritë, e kanë prishën. Shëqërien, kanë arritën. Vesh familjen, halo, jemi të nejtë stoik. Ju kisha lutë në dine dhe në imon, në të dheje dhe në fej, në kulturën, çdo gjë, që e dëni dhe e dojmë, rrune e familjen, se nëse na u shkatërohet edhe familja, këti njeriut vesh du të mja morë 4 tekbire me ja falë namazin e gjenazës, se iku edhe kë shkoj. Për këtë arsye, burra të vërtet do të prodhoj dhe të formoj familja për të plëcu edhe me mekanizma tjerë të radhës që janë shumë të nevojshëm, elhamdulillahi rabbil alamin.